Përshëndetje për juve na im dhe gjithë shikuesit e kanalit. Ne gjendemi këtu në qendrën e numrimit dhe të rezultateve, ku nga këtu Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka njoftuar se tashmë brenda javës pritet që të bëhet edhe numrimi i të gjitha votave. Sipas zëdhënësit të KQZ-s, Valmiri Lezi, tashmë në QNR ka mbritur i gjithë materiali zgjedhor dhe vetëm po bëhet bartja rezultateve të kandidatëve për kryetar komune. Si pas Elezit, sa të përfundoj kjo procedur, do të kemi numrin e sakt të votave me kusht dhe të votave të personave me aftësi të veçanta. Si pas KQZ-s, tashmë është duke bërë edhe verifikimi i fletvotimeve të ardhura nga diaspora, cilat kanë ardhur gjatë periudës 15 shtator, 15 tetor, e që gjithse janë 5700. KQZ-a ka njoftuar se përmundohet që të përshpejtoj procedurat në mënyrë që të jetë gati për raundin e dytë të zgjedhjeve, cila pritet të mbahet me 14 nëntor. Rreth kësaj, zëdhënësi i KQZ-s Valmir Elezi ka mbajtur një konferencë për media, ku ka dhënë më shumë detaje dhe për më shumë ndjekim deklaratën e tij. Do të kemi një listë saktë të numrit të votave me kusht, të votave me personave me nevoja të veçanta, po ashtu shërbimi i KQZ-s është duke bërë verifikimin e zarfëve të supozuara me fletvotime nga jashtë Kosovës, të cilat kanë ardhur gjatë periudhës 15 shtator, 15 tetor. Gjatë kësaj periudhe, KQZ-ja, siç e dini, ka pranuar rreth 5700 pakut të supozuara me fletvotime. Gjatë procesit të verifikimit, do të kemi një pasqyrë të qartë se sa është numri i sakt i fletvotimeve dhe nëse janë dërguar nga votuesit që i takojnë listës votuese jashtë Kosovës. Pasi të përfundojnë të gjitha këto aktivitete këtu në QNR, atëherë do të fillojmë numrimin e votave me kusht, votave të personave me nevoja të veçanta dhe votave të ardhura me postë.